Visazhiti do të jetë i ngarkuar i me punë i Republikës së Shqipërisë pranë Selisë së Shenjtë. Këtë ka lënë të kuptojë ministri i jashtëm Ditmir Bushati gjatë një interviste në Tonight Ilvatare. Njoftimi zyrtar i angazhimit diplomatik të shkrimtarit, duket se është çështje ditësh. Për sa i përket zotit Gjiti, ne besojmë si qeveri që nuk e kemi luksin për të abuzuar dhe për të marrë vendime abuziviste me personalitetet tila dhe besojmë që në ditën vim do të kemi një komunikim për këtë çështje. Që do të thot komunikim që zoti Gjiti do të mbajë një detyrë absolutisht që zoti Gjiti do të mbajë një detyrë tjetër, por kjo është një çështje cilën kjo është një çështje cilën do t'ja bëjmë di opinionin publik në kohën e duhur. Ka sqaruar edhe konflikti me presidentin e Republikës sa i përket emërimit të ambasadorëve e për këtë i referohet kushtetutës. Politika e burimit njerëzor është politikë ekskluzive e ekzekutivit. Gjithashtu, në rast se lexojmë nenin 100 dhe 102 të kushtetutës, është Këshilli i Ministrave ai që institucioni që harton dhe zbaton në tërsinë e vet drejtimet kryesore të politikës së jashtme. Presidenti është vendosur si një dig, le të themi finale, për të mos lënë sistemin të rrëzohet dhe për ta përdorur të drejtën e tij për të emëruar përfaqësuesin fuqiplot dhe jashtëzakonshëm të Republikës Shqipërisë. Pranon se në emërimin e personelit diplomatik ka edhe presione, por deklaron se ligjërim mbi shërbimin e jashtëm do të rrisë jo vetëm nivelin e përfaqësimit, por edhe do të shënojë fundin e konfliktit mes institucioneve. Tre janë faktorët pse nuk ka funksionuar. Politika, media dhe biznesi. Këto tre kategori kanë qenë pas shërbimit. Media në shkuptim. Presionet e ndryshme që bën media për vllajin, motrën, burrin, gruan, të afërmin e tjerë e tjerë. Në rast se shohim vetë ligjin, është i detajuar, përcakton kohën e qëndrimit në detyrë si rregull për nivelin e ambasadorëve. Përcakton përgjegjësi disiplinore, përcakton rastet se kur mund të lirohen para kohe e tjerë e tjerë. Pra, për gjitha institucionet që janë përfshira në këtë proces, detyra dhe roli është i qartë. Testimit nuk do t'i shpëtojnë as diplomatët. A do të ketë testime e diplomatëve? Normalisht po, në procesin e hyrjes dhe në marrjen e gradës këshilltar. Kryeministrin e Greqisë Aleksis Tsipras e ka ftuar në Tiranë dhe nuk pret ndryshime drastike në marrëdhëniet ndërmjet dy shteteve, edhe pse mes palëve ka ende çështje të pazgjidhura. Marrëveshja e ujërave është njëra prej tyre dhe ndaj ministri i jashtëm kërkon që palët të ulen në bisedime. Nuk besoj se do të ketë ndryshime drastike për sa i përket marrëdhënies shqiptaro-greke. Çështjet e zgjidhura janë aty. Janë çështje të vjetra, të cilat thjesht presin zgjidhje. Nuk është se presin zgjidhje, le të themi, të panjohur apo si me magji. Pakti i detit me Greqinë është ende një histori e hapur, ju keni çuar një dosje në prokurori. Absolutisht që është një histori e hapur, nuk ka zyrtar, po ka vetëm një që e ka fermosur, që të jemi të qartë edhe me opinionin publik. Dhe ky është Lulzim Basha. Qëndrimi jonë është i qartë që duhet që të dyja palët të riulemi në tryes për të bërë një përcaktim të zonës ekskluzive ekonomike në gjykimin tonë më drejt, më të ndershëm dhe në respekt të parimit drejtës ndërkombëtare. Ka edhe një qëndrim për Kosovën në ditën e 7 vjetorit të pavarësisë së saj. Për ne është shumë e rëndësishme që Kosova të ketë një qeverisje demokratike, që Kosova të ecë përpara në procesin e liberalizimit vizave në mënyrë që jashtë qytetit eksot të vendoset në fre, që Kosova të firmos marrëveshjen e stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian, sepse do të ishte një shenjë e karakterit, le të themi, të lartë politik, mirënjohës edhe për vetë reformat dhe procesin reformave atje.